Zonja Mehmetaj. Faleminderit, të nderuar qytetar. Ndihem e keqardhur dhe e turpëruar që sot e shoh veten pjesë të këtij parlamenti që me dashje po shkruan anën më të errët të historisë së tij, shkatrimin me vedije të funksioneve tona kushtetuese, që me dashje legjitimon si të jetë zyrë notarie të gjithë zhvatjet, grabitjet, shpërdorimet, aferat korruptive dhe aktet kriminale të një kryeministri që po tenton të rivendosë në Shqipëri një diktaturë të re. Zonja drejtuese e seancës, a mund vendosni pak qëtësi në sallë, lutem? Keni të drejtë, të nderuar koleg, respektoni rregullin dhe qetësinë, të respektojmë kolegën. Ndjej keqardhje të thellë që disa prej kolegëve të mazhorancës, të cilët sinqerisht i kam vlerësuar për integritetin e tyre, i shoh sot të shkelin me këmbë karakterin, duke u bërë jo vetëm spektator, por edhe duar trokitës të cirkut të radhës së kryeministrit. Protesta që po zhvillojnë qytetarët, reagimi ynë sot, janë shumë pak, janë realisht shumë pak krahas e reagimit shumë të fortë që ne duhet kishim. Një reagimi tronditës, që nga themelët do të zhbënte këtë qeveri dhe do të shkatronte kullën kryeministër. Njëjtë si shkatrimi që ky kryeministër do t'i bëjë një prej simboleve më domethënëse të historisë së artit dhe kulturës në 100 e pak vite të historisë së Shqipërisë, të shtetit të Shqipërisë. Të nderuar shqiptar, edhe ju që jeni ende dyshues, reagoni, mos u gënjeni nga shfaqja që i skenon kryeministri çdo ditë. Shembja e Teatrit Kombëtar nuk mund të interpretohet thjesht si identiteti i një godine. A duhet të jetë kjo godinë e re apo e vjetër? Shembja e Teatrit Kombëtar do të jetë viti i zero, do të shërbej si viti zero i Edi Ramës, i cili pasi kriminalizoi vendin, pasi varfroi shqiptarët, pasi largoi të rinj dhe intelektualët, pasi vrau zgjedhjet e lira, pasi vrau votën e lirë, pasi shkatroi biznesin familjar, pasi degradoi sistemin arsimor, pasi izoloi Shqipërinë duke bllokuar me vetdije dhe vedashje çeljen e negociatave, syrin tashmë ja ka vendosur identitetit ton kombëtar dhe shkatrimit të tij. Krijimit tashmë të kultit të liderit. Sot jam unë, sot vendos unë shkatroj, unë ndërtoj, para meje nuk ka pasur asgjë, nga unë fillon çdo gjë. Pas krijimit unit liderit, sigurisht kryesorja për ta krijuar është uzurpimi i pronës publike, të qenurit zot i pronës publike, duke izoluar kështu çdo tentativë mbrojtëse të qytetarëve, që kur t'i vijë radha pronës tonë private, gojën ta kemi të mbyllur e kurajot mos kemi për të reaguar. Dhe si për të mos mjaftuar, ka nisur ndërkohë një luftë e ftohtë klasash, ku me metoda moderne, qytetar intelektual janë vendosur të asgjësojnë njëri tjetrin në dirigjimin e vasalëve të Edi Ramës. Këtë vepër antikushtetuese që na ka sjell qeveria, këtë gjasme projekt ligj, nuk di nga ta kapësh më parë. Nga ligjet ekzistuese që i ka shkelur të gjitha me radhë, ato për shembull të qeverisjes lokale, apo ligjin për prokurimet publike, apo ligjin që këta vetë miratuan, po prapë në mënyrë të parregullt, qoftë procedurale, qoftë ligjore për trashëgimin kulturore. Të mos flasim pastaj për shkeljen që ky ligj i bën kushtetueses, që kjo është edhe më e rënda në shkeljet që ka. Ku si për shaka, i vetmi nen të cilit i referohen në të gjithë dokumentat që na kanë sjell, është neni 41 i kushtetutës që thot garantimi i pronës private. Pra shikojeni të nderuar qytetar paradoksin e madh që ndodh këtu. Mijëra qytetar, qindra qytetar, plot njerëz që luftojnë për të mbrojtur pronën publike dhe i vetmi hall që ka kjo qeveri është të sigurojë pronën private të oligarkut që ka vendosur të ndërtoj kullën e radhës. Po pikërisht te ky privat ndodhen edhe ato qindrat milionët e eurove që do të përfitojë kryeministri. Ky privat është pikërisht edhe simboli i vjedhjes që po bën çdo ditë nga xhepat ton Edi Rama. Janë 8500 metra pronë publike të nderuar qytetar. Pronë publike që ministrat që folën në fillim të këtij kur prezantuan këtë projekt ligj na thoshin që ishte zero.
Mendojeni po të kishit ju 8500 metra katror pronë në qendër të Tiranës, sa miliona euro do vlerësojë kjo pronë për ju. Po për këta ministrat këtu mbrapa është vetëm zero, sepse për këta Shqipëria është një vend që si duket ua kanë lënë trashëgimi edhe mund ta përfitojnë në shfrytëzojnë si të duan, sepse për shqiptarët ajo tokë ka zero vlerën e saj. Po për kryeministrin dhe ministrat e ka miliona euro që i fusin në xhepat e tyre. Dhe pastaj kushdo që përpishet edhe dëgjova disa që dolën e folën këtu me argumenta të sigurisë teknike, që i dëgjojnë nga ato profesionistët e paguar që na sjellin në skenat e përditshmërisë të tyre këta qeveritarët, të tërhiqet sa është në kohë. Të marrin dhe të lexojnë sa për kulturën e tyre personale, letrën që kanë përgatitur 77 arkitekt, inxhinier dhe urbanist të pavarur, që sigurojnë se ajo godin është në gjendje të rezistojë ndërhyrjeve për jetëzim. Dhe kush godin e meriton më shumë se godina e Teatrit Kombëtar, të rijetëzohet ashtu siç krijuesit e kanë menduar, të fitojë shkëlqimin që i takon, sepse asnjë godin tjetër nuk ka gdhendur mbi vete historinë e shumë fisht të 106 viteve të shtetit shqiptar. Asnjë godin nuk mban mbi vete aq emocion njerëzor sa ajo e Teatrit Kombëtar. Dhe kushdo që mendon se mund ta shkatrojë këtë memorie, të përgatitet, sepse mbi vete do të vi lumi i inatit dhe mallkimeve të shqiptarëve. Sot shqiptarët janë vënë në një dilemë të madhe, të shkatrojnë identitetin e tyre, të shkatrojnë historinë e tyre, të shkatrojnë simbolet e vendit të tyre për të pasur përballë kullat që barazohen me Edi Ramën, apo të luftojnë për të mbrojtur pikërisht të vetmen gjë që na ka mbetur, identitetin tonë kombëtar. Unë jam e sigurt që kjo dilemë shumë shpejt do të shuhet dhe shqiptarët do të reagojnë, sepse ashtu siç e thanë edhe shumë kolegë të mi sot, duke ju referuar zoti Plasari, mirë ai popull që ka humbur kujtesën e tij historike. Ndaj po përfitoj nga këto pak minuta që kishim për të folur për këtë temë dhe po i bëj edhe një herë një thirrje shumë të ndjerë ndërgjegjes së deputetëve të mazhorancës. Nëse ministrat këtu mbrapa, nëse kryeministri t'jeni të sigur do të fitoj shumë, po shumë para nga shpërdorimi që po i bën atje pronës publike, ju nuk do të fitoni asgjë tjetër përveç se një guri shumë të rënd në ndërgjegjen tuaj që historia nesër vërtet do t'ju gjykoj edhe do t'ju mbaj mend për atë të keqe që i bët Shqipërisë, shkatrimin e një prej simboleve më të rëndësishme të historisë tonë kulturore të Teatrit Kombëtar. Po edhe nëse ju sot do të gaboni, sepse kështu u bë tradita e këtij vendi, ka vetëm një zot, ka vetëm një drejtues dhe askush tjetër s'ka drejt të mendojë apo të mbajë qëndrim. Edhe nëse ju sot do ta votoni këtë projekt ligj, t'jeni të bindur që ne nuk do të ndalemi me kaq. Do t'jenë të gjithë institucionet e drejtësisë që do ta gjykojnë këtë dëm të madh që ju do tentoni t'i bëni në Shqipëri sot. E në mos mjaftofshin gjithë institucionet e drejtësisë, nuk e di për pjesën tjetër të kolegëve të opozitës, po unë do t'jem aty te Teatri Kombëtar dhe t'jeni të sigurt nuk do të lejoj jo kryeministrin, po askën që të vi e ta prish, sepse ajo është historia ime, ajo është historia e shqiptarëve. Faleminderit. Faleminderit zonja Mekmetaj. Fjalën e ka Më falni? Kishit gjë. Fjalën e ka deputetja Eglantina Gjermeni. Të përgatitet deputeti Oert Bylukbashi, më pas Izmira Ulqinaku. Faleminderit zonja drejtuese e seancës, nderuar kolegë. Doja në rast të parë të jepja përgjigje zotit Balliu, që ishte i shqetësuar për pallatin në Thuman edhe për qytetarët e atij pallati. Fakt është një pallat mase i vjetëruar dhe i amortizuar. Të gjitha familje që jetonin aty i është siguruar ndryshimi i vendodhjes, kanë shkuar në konvikt dhe bashkia dhe prefektura e Durrësit, bashkia Krujës dhe prefektura e Durrësit, po marrin masat për të 20 godina të cilat kanë mësuar dëmtime nga tërmeti. Pra situata emergjente është nën kontroll. Lidhur me argumentat për teatrin, fakt, debati po vazhdon gjatë, më munduar që disa nga argumentat mbase dhe që i keni dëgjuar nga kolegët, më duhet i theksoj apo të ndaj me ju
disa argumenta që mendoj janë të rëndësishme dhe mund t'i vlejnë këtij debati. Mungesa e një godine të një teatri kombëtar me standarde e bën imediate nevojën për të krijuar një mjedis të ri, modern për artin skenik në Shqipëri, dinjitos, siç e meritojnë artistët e nderuar, padyshim dinjitos edhe siç e meritojnë ardashësit tanë. Në kompleksin që sot përfshin teatrin kombëtar dhe teatrin kombëtar eksperimental Kujtim Spajvogli, ndërtuar në vitin 38, ka pasur ndërhyrje të shumta ndër vite. Këto ndërhyrje kanë bëjë me shtesa e rikonstruksione me qëllim përshtatjen e ambienteve ekzistuese të kompleksit, për nevojat dhe funksione që ju janë dhënë atyre kohë pas kohe, si dhe përpjekjet për të përmirësuar kushtet dhe normat teknike për funksionet që këto ndërtesa kishin. Të gjithë jemi koshient se godina e teatrit aktual kombëtar është në gjendje të degraduar dhe nuk ofron as kushtet më minimale për trupën teatrale edhe për publikun. Prandaj ky është një debat që shkon përtej standardeve të shërbimit, pasi teatri kombëtar jo vetëm është larg çdo lloj pritshmërie për të qenë skena më e rëndësishme e artit dhe kulturës në vend, por përbën një rrezik eminent për çdo individ që hyn në të, artist apo ardashës. Godina në kushtet ekzistuese nuk përmbush standardet më minimale ndërtimore dhe të sigurisë teknike. Institucione përgjegjëse deri tani kanë ngritur zërin për këtë godinë të amortizuar dhe duke u referuar relacioneve teknike të specialistëve të fushës për situatën në të cilën ndodhet godina e teatrit kombëtar. Disa herë janë kryer inspektime në këtë objekt nga Instituti i Monumenteve të Kulturës dhe Instituti i Ndërtimit për të vlerësuar gjendjen e godinës së teatrit kombëtar, të cilat sjellin në vëmendje gjendjen e rënduar dhe të amortizuar, pasi në objekt nuk janë kryer asnjëherë ndërhyrje rrënjësore në strukturë që prej kohës së ndërtimit për përmirësimin e kushteve të ndërtimit dhe kushteve teknike, por vetëm janë realizuar pjesërisht ndërhyrje të lehta për mirëmbajtje. Kësaj, kjo godinë nuk mund të kualifikohet në asnjë rast si ndërtesë e përshtatshme me parametra optimal për një teatr kombëtar, për një simbol të identitetit tonë, për një mjedis edukues, argëtues dhe për më tepër përfaqësues të kulturës sonë kombëtare. Të gjitha arsyet e mësipërme sjellin nevojën e ndërtimit të një godine të re për teatrin kombëtar, i cili do të ndërtohet në të njëjtën sipërfaqe ku ndodhet aktualisht, pa ndryshuar destinacionin e godinës, në qendër të Tiranës. Do të kemi shumë fishim të hapësirave për artistët dhe për të gjitha shërbimet. Salla kryesore nga 480 do të ketë 620 vende. Gjithashtu projekti i ri parashikon dhe krijimin e një salle të re me godinë mbi 100 vende dhe 2 salla të tjera me nga 100 vende secila. Në total, sipërfaqja e teatrit kombëtar do të 8 fishohet. Pavarësisht se këto vite buxheti i shtetit për artin dhe kulturën është disa fish më i lartë se buxheti i 8 viteve të qeverisë së kaluar, vetëm investimi 9 milion euro për rikonstruksionin e teatrit të operës dhe 3.5 milion për ndërtimin e teatrit Turbina është i barabartë në fakt me investimin total të 8 viteve të qeverisjes të Partisë Demokratike në art dhe kulturë. Kostoja e një teatri të ri modern është e papërballueshme për buxhetin e shtetit. Skema e partneritetit publik-privat, propozuar nga qeveria dhe bashkia, është një model i aplikuar dhe në vende shumë më të zhvilluara se ne për ndërtimin e objekteve të një rëndësie kaq të veçantë që kanë dhe një kosto shumë të konsiderueshme për buxhetin e shtetit. Shumë shembuj të tjerë veprash publike në shërbim të kulturës dhe artit në Europë dhe në vende të tjera janë ngritur si rezultat i bashkëpunimit të interesit publik dhe atij privat. Trendi i kohës kërkon që godina që përfaqëson një rëndësi të veçantë publike, siç është rasti një teatri kombëtar, të jenë dhe ndërtesa me vlera nga pikpamja arkitektonike dhe urbane, për të përmbushur një gamë funksionesh, duke i bashkangjitur skenës kombëtare teatrale dhe një infrastrukturë moderne mbështetëse, jo vetëm për artistët, por dhe për qytetarët, ardashësit, të cilët meritojnë në fakt të kenë facilitetet e nevojshme para dhe pas shfaqjes. Një konceptim i tillë do ta kthente godinën e një teatri kombëtar në një mjedis akoma më tërheqës dhe mikpritës.
Koncepti i këtij projekt investimi është përqafuar dhe nga shumë arkitekt dhe shumë urbanist, cilët vërtet kanë nxjerrë në pa disa nga vlerat, që do të përfaqësojë një godinë e re Teatrit Kombëtar, që ofron krijimin një hapësire të re qytetare në qendër të Tiranës. Përmirësimin e marrëdhënieve me spektatorët, duke zgjeruar gamën e aktiviteteve dhe hapësirave të reja alternative artistike, rritjen e kapaciteteve të veprimtarisë të Teatrit Kombëtar, përmirësimin në mënyrë të ndjeshme të kushteve bazë të domosdoshme për realizimin në kohë dhe me cilësi të shfaqjeve, rritjen e cilësisë profesionale që mundsojnë vënien në skenë të veprave që kërkojnë infrastrukturë dhe teknologji efikase, duke ju përgjigjur standardeve të artit bashkëkohor, sigurimin e parametrave optimale dhe përmirësimin e infrastrukturës dhe funksionalitetit të godinës si një domosdoshmëri për mbarvajtjen e punës dhe veprimtarisë të Teatrit Kombëtar, përmirësimin në cilësinë e jetës artistike, aksesit të kulturës dhe përcjelljen e artit në jetën social-kulturore e tjerë. Të gjitha sa më sipër ka një ndikim të ndjeshëm në rritjen e cilësisë së shërbimit dhe ofertës kulturore ndaj publikut, artdarësve dhe artistëve të artit skenik, duke garantuar në këtë mënyrë kushte akomoduese dhe teknike artistike shumë më komode, që i shkojnë për shtat një teatri kombëtar dhe dinjitoz dhe garantojnë një teatr kur artistët e nderuar të performojnë siç dinë ata. Dhe patjetër, jo vetëm nga ana profesionale të kemi rritje, por dhe një nivel më të lartë kënaqësie si për aktorët, artistët, ashtu dhe për artdarësit. Një infrastrukturë e tillë moderne ndihmon edhe për të krijuar kushte tërësisht të përshtatshme për të intensifikuar bashkëpunimin me teatro si Motra në rajon dhe më gjerë, si dhe rritjen e fluksit të artdarësve, audiencës artistike, pse jo dhe asaj ndërkombëtare. Ju faleminderit. Zotërin deputet, zonja deputete, sot është ditë e zezë jo për parlamentarizmin. Fakt, sot është ditë e zezë për konceptin e shtetit të drejtës. Sot, parlamenti po miraton realisht për herë të parë një ligj që jo thjesht nuk e ka bërë ndonjëherë vetë ky parlament. Ligj për një person. Jo për një rast veçantë, për një person. Po bie ndesh me konceptin themelor të asaj që është ligji. Dhe zonja Hyci që po del tani nga parlamenti, nga salla, na ka dhënë leksion ditët e para kush ka studiuar për drejtësi. Çfarë është ligji? Ligji si një normë që rregullon interesat, drejtat të një shumësie të pa definuar subjektesh. Edi Rama ka sjellë sot ligj për një person. Sigurisht nuk është vetëm ai është thjesht fasada e kësaj historie të shëmtuar më shumë se korrupsioni. Është një histori e një brutaliteti autoritar të jashtëzakonshëm. Sepse pasme sigurisht Edi Rama, është Erion Velia, janë të gjitha ata të tjerët që kanë darë hesape, juve ju kanë lënë vetëm kartonin. Ju jeni të kënaqur me kaq. Ju rikonfirmojnë, ju uli kokën sepse përndryshe ju ikën koka. Por baza, koncepti themelor sot i ligjit bie ligj për një person, një subjekt, individ, qoftë fizik, qoftë juridik, nuk ka. Dhe këtë e bëni ju sot. Është dita e provës sot që ka rënë shteti. Miratimi i sigurt që kjo mazhorancë do t'i bëj këtij ligji sot për shembjen e teatrit, vjedhjen e pronës publike, faljen e saj, një subjekti privat, ndarjen e fitimit nga ndërtimi i kullave, turprimi artistëve duke i injoruar, duke i thyer, duke i etiketuar për çara apo qoftë dhe korruptuar. Të gjitha këto janë vetëm simptomat fundit të një shteti minimalisht normal. Të gjithë e kujtojnë shprehjen jo në këtë sallë, po dhe jashtë e sallë shprehjen e famshme të Edi Ramës në shtatorin e të vitit 2013. Nuk keni parë gjë akoma. Dhe në fakt në atë kohë nuk e mendonim që mund vihesh në këtë ditë. Mund të diskutonim, debatonim shumë, ky ligj është i mirë, ky ligj është i keq. Po kjo
Jo. Kemi parë në fakt, për gjatë gjithë saj kohë, nga sagma të ndryshme. Kujtuam se tentativa për cilë armët kimike, plerat, prishja pronës private me tritol, ishin shembuj të kësaj që na tha Edi Rama. Rishpronësimi pronarëve të vjetër, arrestimi për 30.000 lek faturë energjie elektrike, korrupsioni galopant i kthyer në vendime qeverie, kriminalizimi i parlamentit, i bashkive dhe i administratës publike, kriminal. U detyruam ndryshojmë kushtetutën për kriminalët. Menduam se gjitha këto ishin prova të asaj që na tha Edi Rama. Kujtuam se kanabizimi total i vendit. Edhe gjitha asaj kohë që ju thonë, jo, po kjo s'është e vërtetë, sot është në dokumentat themelore të Bashkimit Evropian për Shqipërinë, menduam që ishte provë e kësaj që thoshte Edi Rama. E ktheu Shqipërinë platformën e trafikut të gjitha drogave të mundshme, po kryesisht të gjitha atyre të fortave, e mbyt Evropën dhe botën, menduam që ishte provë. Dhe në fund shitja e territorit të Republikës Shqipërisë, apo mohimi i identitetit kombëtar duke mohuar vuajtjet e çambe, menduam që mund të ishte edhe kjo prova. Në fakt, këto janë vetëm simptomat agresive të një qëllimi të smur për pushtet të Edi Ramës. E ka thënë përsëri në fjalimin e tij të parë, e kam thënë herë tjera, kam cituar, do ta ricitoj, sepse është çelësi i leximit gjithë atij fjalimi. Në një vend që qeveriset keq, thotë Edi Rama, është e kot ti drejtohesh gjykatësit dhe prokurorit. Është kuintesenca e të gjithë asaj që Edi Rama ngriti në pushtet në këto 5 vite dhe synon ta çojë më tej. Është ajo sentencë e atij fjalimit parë me cilën Edi Rama, kryeministër i sapo votbesuar, vrau në gjenezë konceptin e shtetit drejtës. E shtetit drejtës që sot do të mbronte edhe teatrin, sigurisht dhe pronat, interesin publik, financën publike, pronën e privatit, hallexhit, drejtat e hallexhive. Po sot ai koncept është vrarë. Është vrarë atëre, sot ne thjesht numërojmë kadavrë. Fundja, gjitha ato abuzime që përmendëm, po armët kimike, rishpronësim, pra gjitha ato me radhë që thashëm më përpara, nuk janë gjë tjetër vetëm shkeljet ligjit, abuzime me ligjin dhe në fundit për një shkeljet ligjit, ose dënohesh ose nuk dënohesh, ka edhe impunitet, siç është sot këtu. Po në fund fare ligjit, sistemi mbetet aty dhe shansi mbetet që dikur t'i rikthehemi dhe dikushi shkoj edhe pas hekurave. Tani, sado që mendoni që me këtë ligj apo me atë ligjin tjetër që do vimë mbrapa për që do ja japin juve që ta miratoni, për të miratuar atë vjedhje skandaloze të pronës publike, mos harroni që ka një nen kod penal që është më elastik se sa i ligji dhe ata që vën firmën do të përgjigjen. Ju do ikni nga kjo sallë, kush do t'i gjehet përgjegjësia edhe mes jush, do ta psoj. Ato letra mbeten aty. Ai nen është më elastik se sa ç'mendoni ju. Nëse do të kishte shtet drejtës, ligjet do të vepronin dhe do të ndalin dorën qeverisë. Nëse do të kishte shtet drejtës, gjykatat do ta ndalnin qeverinë. Në qoftë se do të kishte gjykatë kushtetuese, sot do të kishim kushtetut dhe kjo nuk do të ndodhte. Po nuk ka gjykatë kushtetuese, nuk ka kushtetut, ndodh kjo. Ne sot jemi përpara një akti që celebron esencën e asaj që nisi kryeministri në 2013, që në fakt është celebrimi i rënies shtetit dhe të drejtës, shtetit drejtës dhe ndarjes pushteteve. Akti i sotëm është pikërisht ai momenti kur hordhia barbare shkel tempullin e qytetit dhe fillon e ndan plaçkën. Tani duke bërë sot ju. Keni fituar luftën si barbar me kushtetutën dhe sot po ndani plaçkën, po ndani pronën publike, financën publike, interesin publik. Modeli që po vendosi sot hap një rrugë të re, grabitjes shqiptarëve, madje e çoni në një nivel më sipër. Sot nuk grabisni thjesht pronën publike, dhe ja jepni privatit tuaj. Ju sot nuk thjesht përdhunoni historinë e artit dhe teatrit si tempull i artit. I ngritur atëherë kur Durrësi 2700 vjeçar nuk kishte teatr.
Kishte një amfiteatër që sot e kësaj dite qëndron edhe pse s'është sipas kodeve moderne të ndërtimit. Dhe tjetë për vangjush dakon ndërto pallate mbi te. Ai është momenti që është një nga momentet, ju thjesht nuk përshkaton një nga momentet e arkitekturës së Tiranës, kur ishte vetëm 18 vjet kryeqytet. Kishte teatr, të tjerët nuk kishin në këtë vend. Tirana nuk fillon në 2020-ën, ka filluar në 1920-ën. Tirana nuk fillon as në 29 nëntor 1944. Dhe ju po shkatroni çdo gjë që ndodh nga themelimi i kryeqytetit deri ditën kur morët pushtetin me armë në 29 nëntor 44. Sot po shkatroni kushtetutën dhe çdo garanci që ju të mos shkeli më këmbë shqiptarët. Në fakt atë keni po. Sot keni zhyt pirunin tek pjata e makaronave dhe po hani me bullçi plot. Nëse ju duhet vizualizim përpiquni, hyni në Google e gjeni. Është ai që qëndron aty pas. Eksakt atë po bën ai sot. Teatri Kombëtar sot po bie viktimë e këtij teatri marionetash. Ky teatri këtu është teatr marionetash. Ju tërheq fijet sot ai dhe ju gjithë do votoni. Teatri do të prishet me llogarinë e tij. Në teatrin që ju planifikoni të prishni me vendimin e sotëm është luajtur drama e jashtëzakonshme Arturo Ui. Bosi i trustit Lulelakës. Po askush nuk ishte menduar që drama e vërtet e Arturo Uis do të luhesh këtu në këtë sallë dhe Arturo Ui do të ishte kryeministri ky që keni ju sot për kryeministër, banda e Arturo Uis këshilli i tij ministrave dhe ju do të ishit ata ushtarët dhe sejmenët e tij. Ndërkohë që Zhivolën apo Gëbelcin e kanë Bashkinë e Tiranës. Për ta mbyllur, po na thoni që keni shpikur diçka inovative. Nëpërmjet kësaj PPP-je origjinale, ju po zhvilloni Shqipërinë. Në fakt, kjo PPP-ja juaj është trusti i Lulelakës që në krye të saj ka Edi Ramën kryeministër. Sigurisht e thash edhe një herë, ka një nën kod penal i cili është më fleksibël se çdo ligj që do bëni këtu dhe njerëzit do shkojnë në burg për këtë. Fjala për zonjën Kulqinaku. Të nderuar kolegë, të nderuar bashkëqytetarë që po na ndiqni. Pasi ka hyrë në histori për kanabizimin e vendit, për grabitjen e pashoqe të paras publike, pasi do të mbahet mend për shkatrimin e rrëmujen që ka bërë me pseudo-reformat në shëndetësi dhe arsim, sot kjo qeveri dhe kjo mazhorancë do të hyjnë në histori si shkatruesit e Teatrit Kombëtar. Seanca sotme, ku do të vendoset për shembjen e teatrit, do të mbahet mend si një ndër rastet më flagrante ku shteti harton ligje e projekt ligje për interesat të një subjekti privat, duke shkelur haptas për qëllime korruptive interesin publik. Me një ngutë të papar, na keni sjellë këtë projekt ligj fundemaje antikushtetues. Dhe ende asnjë prej jush nuk na ka kthyer përgjigje pyetjeve tona që i kemi parashtruar në komision. Për çfarë arsye nuk bëni rikonstruksionin e Teatrit Kombëtar? Si mund të miratohet një ligj i cili kërkon shkatrimin e teatrit? Pse është i përcaktuar fituesi i projektit të kullave që do të ndërtohen në tokën e Teatrit Kombëtar? Në fakt, përgjigjet dhe të vërtetën opinioni publik shqiptar e ka kuptuar shumë mirë prej kohësh. Që kur ka filluar ky debat, miratimi i këtij projekt ligji nënkupton shembjen e menjëhershme të teatrit aktual kombëtar dhe ndërtimin e një teatri të ri. Teatr që do të përfshihet dhe do të justifikojë kullat që do të ngrihen në hapësirën e teatrit aktual. Të gjitha këto vetëm për interesat të subjektit privat që s'është gjë tjetër veç se një klient i dyshes Rama Veliaj. Që kemi të bëjmë me një abuzim të hapur, kjo shihet qartë në këtë projekt ligj. Ndryshe nuk mund të kuptohet sepse projekti i prezantuar kërkohet të pranohet automatikisht, pa ju nënshtruar asnjë procesi konkurrimi apo gare të hapur.
Me këtë projekt ligj po u tregohet qartë të gjithë shqiptarëve se është kryeministri dhe klientela e tij dhe jo ligji apo interesi publik që përcaktojnë zhvillimin e projekteve në vend. Është vetëm kryeministri dhe klientela e tij që vendosin për zënjen e hapësirave publike. Është vetëm ai që vendos se cili është projekti fitues, ndërsa shqiptarët duhet të heshtin dhe të ulën kokën. Kaq shumë banera korrupsion ky projekt. Ne si opozitë dhe pjesa më e madhe e opinionit publik shqiptar jemi kundër këtij projekt ligji, miratimi i të cilit do të thotë shembja e Teatrit Kombëtar. Ne kërkojmë rehabilitimin e tij të plot, duke ruajtur vlerat historike, vlerat e trashëgimisë kulturore dhe arkitektonike, që përfaqëson ai objekt, pasi ai teatër nuk është vetëm një ndërtesë, por edhe një vend që ka qenë ushqimi shpirtëror i shqiptarëve për dekada të tëra. Është e pafalshme që në atë skenë ku kanë interpretuar aktorët më të mirë shqiptar, doni ta ktheni në pluhur. Kryeministri ynë Hajdut nuk arrin të kuptojë që Teatri Kombëtar, pjesa e ansamblit Skënderbeg, ka krijuar marrëdhënie të përhershme me qytetin dhe njerëzit, shembja e cilit krijon boshllëk në zemër të Tiranës, të cilin nuk e mbush dot asnjë mas betoni. Me sa duket, ansambli Skënderbeg i bezdis së tepërmi bit ignorant të komunistëve shqiptar. Ky ansambël, që Ministria aktuale e Kulturës e quan në mënyrë të gabuar dhe të trashë dopo lavoro, u ndërtua posaçërisht për të pasur një teatr, që quhej Savoja, me sallë takimesh, palestër dhe pishin. A i keni pyetur veten këto ditë, a ka prishur kush ndonjëherë teatrin e parë historik të vendit të tij? Askush. Ju do t'jeni të parët. Ndonë se teatri duket se nuk është vendi juaj i preferuar, klikoni në internet për të parë se si bota e qytetëruar ruan me fanatizëm më të madh, madje edhe me kosto të lartë godinat e teatrove që kanë jo dekada, por shekuj që janë ndërtuar. Sepse nuk janë godinat të thjeshta, por janë tepujt e historisë së qytetarisë të një vendi. Normalisht, teatri jon kombëtar nuk është as Globus, as La Scala, por për historinë e kulturës shqiptare vlen sa ato. Që ky akt është një aferë e pastër korruptive, ku shteti harton ligje për interesat të një objekti, të një projekti privat, kjo shihet qartë. Por mendoj se i gjithë ky ngulmim, kjo shfaqje haptas e këtij projekti që s'ka si qëllim ndërtimin e Teatrit të Ri Kombëtar, por përfitimin nga klientët e qeverisë të hapësirave publike në qendër të Tiranës, e gjithë kjo nuk është çështje e thjesht abuzimi. Nuk është as fiksimi i radhës së një kryeministri që arrogancën ka tiparin e tij qeverisës. Mendoj se është shumë më tepër se kaq. Do doja të gabosha, por ajo çfarë shihet qartë dita ditës, është sot në këtë rast duket se ndiqet pik për pik një strategji e tillë që synon fshirjen e identitetit. Çfarë po bëjmë gjithë këtë periudhë? Shihni takimet e famshme gjumë me popullin. Me që jemi tek teatri, shihni estradën çdo ditë në RTV. Çdo vlerë dhe identitet të kësaj shoqërie nxitojmë ta shuajmë me vulgaritet. Shikoni si po e transformojnë vendin që prej të famshmes rilindje urbane. Miliarda lek të çuara dëm. Kanë shkatruar ose menjanuar gjithë ato elemente që na japin identitet dhe histori. Shikoni sot Tiranën, Durrësin dhe qytetet të tjera. Qytetet që tani kanë filluar të kthehen në qendra urbane pa identitet. Këtu prishet qendra historike e kryeqytetit, shkatërrohet teatri, atje ndërtohet një velier betoni mbi dëshmitë arkeologjike. Aty ku është bukuria e natyrës, japin leje me koncesion për të bërë baterdi. Kudo po mundohen t'ja prishin lidhjet me këtë vend njerëzve normal. E kanë kthyer në një strategji, me qëllim për t'i nxitur njerëzve dëshirën për të ikur, duke i lodhur me varfëri e pa siguri, e tani edhe duke afshirë kujtesën kolektive. Dhe e gjitha kjo për ta zvogluar e rrudhur këtë vend në një çiflik të tyre, në një territor që do ta sundojnë kollaj me bandat e tyre. Edhe dështimin e negociatave pak ditë më parë, shikoni se si vazhdojnë ta përjetojnë si fitoren e tyre këta këtu. Kjo qeverisje, që çdo ditë më shumë në çdo hak të këtij shteti po ndërtojnë diktaturën e narkotrafikut. Ajo çfarë shqiptarët kanë më shumë nevojë se kurrë, nuk është rrëzimi i teatrit, por rrëzimi i kësaj qeverie. Ju faleminderit. Fjala për zotin Fidel Ylli.
Përgatitja tendrit Brajmllari. Nderuar kryetar, të nderuar kolegë, të jemi sinqert, kam qenë 10 mëngjesit që kur ka filluar seanca dhe nuk kam lëvizur as një sekond. As për të pirë kafe, as për drek. Arsyeja ka qenë sepse ndjej që është një çështje shumë e ndjeshme për gjithë publikun, ardashës çështja e teatrit. Por dëgjova kolegë parafolës nga opozita që janë juristë shumë të mirë dhe më kujtua një darkë me një avokat amerikan dhe po diskutoja me të për taksat, për të sa mënyra ligjore që po i kërkoja shpjegime. Unë me të mijat, ai me të vetat, edhe më tha, ligji është elastik. I thash, si mund ma shpjegosh të elastik? Do t'jap një rasta që ta kuptosh se si është ligji, si është avokatura dhe atyre që dalin për ta mbrojtur. Në një rast që këtij avokatit i vjen dikush për një çështje dhe ai thot, më jep të gjithë dosjen dhe mbasi e shikon dosjen i thot, ti nuk je të drejtë thot në këtë çështje. Por thot, unë do bëj të pamundurën thot që ne të kemi mundësi ta bindim gjykatën që ti ta fitosh. Dhe me argumentat që i dha, me aktrimin që i bëri, arriti ta bind gjykatën dhe fitoi këtë çështje që ishte pa drejtë. Mbas 6 muajsh, ky bënte atë punën e tij rutinë, i vinin klientë të ndryshëm dhe i vjen po një klient për të njëjtën çështje, po tani klienti që kishte të drejtë. Dhe shkon përsëri në gjykatë për të njëjtën çështje dhe gjykata i thot, po ne para 6 muajsh thot ty ta dham thot këtë çështje, si vjen tani përsëri? Uroj thot që gjykata mos bëj gabimin që bëri para 6 muajsh dhe çështjen e fitoi për të dy. Dhe në rastin konkret e thash këtë fakt sepse kur qeveria e Sali Berishës na sillte me procedurë të përshpejtuar ligje, pa na pyetur fare, pa i kaluar në komision, asnjë nga këta juristë që dalin sot dhe mbajnë këto fjalime për të orientuar publikun nuk bëri zë. Asnjë nga këta kolegë të nderuar këtu nuk ngriti zërin kur 6 milion euro u dhan për teatrin, do bënin teatr të ri tek piramida, 3 milion ikën, e tha Taulandi. Dhe asnjë nuk ngriti zërin ku vajtën këto 3 milion euro që ishin për teatrin që juve ju qanë zemra. Dhe sa për t'jenin në 2006 ka qenë Bujarleska i Ministri Kulture, keni kaluar ligjin e trashëgimisë kulturore. Në këtë ligj, po t'ju dhimbte teatri, e kishit futur teatrin si nga ato objektet e rëndësisë së trashëgimisë kulturore që ne sot nuk ishim shtybënim. Por ju e quajtët si një gjë pa vlerë, nuk hodhët asnjë lek. Dhe unë dua t'i bëj një thirrje Robert Ndrenikës, sepse e kam idhullin tim si aktor. Ka qenë deputet si që jam edhe unë. Dhe parlamenti përbëhet nga jurist, nga ekonomist, nga mjek, nga artist, nga sportist, nga biznesmen. Dhe shpesh herë, dhe kur kemi bërë ligjin e sportit dhe për problemet të ndryshme, unë kam ngritur zërin. E di pse kam ngritur zërin të pastroj fytyrën time si shtat dasheu. Që nesër njerëz të sportit mos më akuzojnë dhe të më thonë dejte 3 mandate, s'foli një herë, çfarë u bë? Por u bën ato që nuk janë bërë për 27 vjet. U bën ato që në Tirana Olympic Park, që ishte një qendër që ishte bërë gati për të ndërtuar pallate, kjo qeveri me fondet e saj ndërtoi një qendër olimpike, ku gjysmën hodhi 10 milion euro e ka mbaruar, shkojeni shifeni, me pallat sporti, me palesër mundje, me palesër peshngritje, 25 zyrat e federatave që rrinin poshtë stadiumit. Dhe tani çështja e teatrit, krahas sportit, krahas qendrës olimpike të Korçës, krahas teatrit Korçës, teatrit Ligjin, teatrit Turbina që duhet vini ta shikoni se çfarë mrekullie. Ishin bërë gati aty pronarët, ta kthenin dhe të ndërtonin pallate, u bë një qendër e vogël me 100 vende dhe 150 vende, shkoni shikojeni, që do të jetë ndihmë për teatrin kombëtar, por të gjithë sepse ne kemi rënë dakord në parim edhe nga kolegët e opozitës që thonë duhet të bërë një teatër i ri. Po ku ta bëjmë teatrin e ri? Në Babru? Në Lana Bregas? Ku do ta bëjmë? Teatri bëhet ku e ka gjithë bota, ku është në qendër të New Yorkut, në rrugën 42.
ku është në qendër të Parisit, ku është në qendër të Romës, ku është në qendër të Milanos ndërtohen teatrat, ku është në qendër të Romës, ku është në qendër të Milanos ndërtohen teatrat. Dhe ne, po të kishim para, jam dakord me ju, t'i bëj shtetit gjitha stadiumet, t'i bëj jashtë Tirane, po të hedhin 100 milion euro. Kemi ne 100 milion euro? Kemi ne 30 milion euro? Kemi ne 50 milion euro për të bërë Pallatin e Sportit, se ju nuk e dini, që unë kam dëshirë që edhe Pallati i Sportit të prishet, sepse ai Pallat Sporti është ndërtuar në kohën e Teatrit Dumës. Ka qenë ambar avionash, do të bësh një olimpiadë e vendeve të komunizmit dhe i thonë, nuk do ta bëjmë në Shqipëri se s'ka Pallat Sporti, thot Teatri Dumja, kemi, thot. Nxori avionet nga ambari dhe bërja të Pallat Sporti që e kemi sot. Tani do dal unë me Ilir Metën, me Edi Ramën, me Ilir Beqen që kemi qenë sportiste, do themi, ne do bëjmë grevurie, nuk do prishet Pallati, se Pallati është i joni, Pallati është i publikut, teatri është i publikut. Që të shkojmë me fëmijët tanë si njerëz, jo të ketë një sallë, po të ketë 4 salla, të kenë ambiente, sepse i ndjeri Suleman Pitarka, e Bujar Lako, dhe shumë të tjerë, Violeta Manushi, e Tinka Kurti që janë gjallë, nuk e kanë provuar një teatr modern, me atë performancë që na kanë dhënë gjatë gjithë jetës tyre. Tani t'i lëm dhe këto breza që do vinë, sepse kërkon, dhe ata që dalin sot dhe na vinë për komisionet të jeni të sigurt, nuk janë aktorë. Aktorët janë bindur që duhet një teatr i ri, duhet transparent, patjetër, qeveria duhet të jetë transparente. Dhe sot ne nuk aprovojmë shembjen e teatrit, por ne sot aprovojmë një projekt ligj për t'i hapur rrugë një komisioni që nesër dhe mund të arrëzoj, edhe mund të thotë jo, se duhet përfitojmë më shumë, se i paragjykoni biznesmenët, se ai biznesmen që ka dhënë një ofertë, është biznesmen që ka mbështetur dhe mbështet Partinë Demokratike, është i nderuar. Ai biznesmen që po bën atë stadium që Malstafa, sepse afroi Sali Berisha, firma më të mëdha e botës për të bërë stadiumi kombëtar. I afroi spanjollët tu që kanë bërë stadiumet e botës dhe nuk e mori njëri përsipër, del një çmendur aty për të bërë një stadium. Dhe do ta shikoni stadiumin kur të mbarojë vitin tjetër, se do vini me kapele më çeftas aty për të parë ndeshjet. Kështu e bët edhe me kodrat e liçenit aty, që futet edhe presidentin e Republikës në lojë, se çfarë po bëhet, po çfarë po bëhet, më u bë një park për të shkuar fëmijët atje, për të lozur, dhe keni një esteri që më habisni, mua më vjen keq, e di për çfarë ju falenderoj sot, sepse ka kaq muaj që opozita prish seancat. Unë kam futur emrin listë në disa projekt ligje për të folur, dhe veç kur thoshte Taulanti, do t'i tërheqim diskutimet. Dhe sot u knaqa në radhë pa që jeni këtu, të flasin, të bëjmë debate, ta kritikojmë, të shikojmë qeveria të jetë më transparente, komisioni që të ngrihet na japi shpjegime me centimetra. Por është skandal mër të mos bësh një teatr me 4 kate, në mes dhe do bëjnë kulla, po mund të bëjnë mër dhe kulla mbrapa, se biznesi dhe do fitojnë mër, nuk është, po jo, po ju këto e keni gabim, se ju mendoni se pa biznesin nuk ecën ky vend mër, se biznesmenët mbushin arkën e shtetit, nuk e mbushim ne me rrogat tona që kemi këtu në parlament. Prandaj bëuni më të kujdesshëm kur flisni për biznesin, sepse jeni të kurrur aq shumë dhe do të kurreni, dhe më vjen keq se vendi pa opozit nuk ecën, po me këtë opozit unë mendoj që do të rrini gjatë në opozit. Faleminderit. Fjala për Brajmllarin. Përgatitet Lidita Metaliej, Nadire Muçarapaj. I nderuar kryetari Kuvendit, të nderuar koleg, në fakt është e pashpjegueshme që ne sot diskutonim për një projekt ligj të tillë, sepse jo vetëm ne të opozitës, por dhe deputet majorancës janë shumë qartë se çfarë do ndodhi me miratimin e këtij projekt ligji. Pikë pari, si deputet i Lëvizjes së Historisë për Integrim, nuk është ndonjë nga deputetët tanë kundra të pasur teatr në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë. Sigurisht jemi pro teatrit, dhe betejë që ne po bëjmë për të qenë çdo gjë në respektim të ligjeve të këtij vendi
ka të bëjë për të respektuar pronën publike. Ato pronë publike që ju kërkoni ta tjetërsoni me një procedurë të përshpejtuar, me një projekt ligj që do hyjë në historinë e këtij parlamenti, që kalon drejt për drejt me emrin e një firme. Në fakt, nuk është meraku tek firma, tek biznesi. Meraku është që pas asaj firme që ndonjë emër, është kryeministri i kësaj qeverie, i cili në mes kësaj procedure tenton dhe do vendosi zbatim planin e pastrimit të parave të drogës. Atë çka ne kemi thënë prekosh. Dhe çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur një fenomen shumë i çuditshëm këtë parlament. Me 69 vota keni zgjedhur prokuroren e përgjithshme të përkohshme, duke shkelur kushtetutën dhe duke dhunuar atë. Pas kësaj çfarë bët? Shkatruat institucionet e drejtësisë. Sot nuk ka gjykat kushtetuese në vend. Dhe kjo nuk erdhi rasti. Ishte e mirë menduar. Ishte e mirë menduar për të vënë në zbatim planin tuaj famkeq, planin tuaj të grabitjes së Shqipërisë dhe planin tuaj të pastrimit parave të pista. E kemi thënë këtu dhe në fillim të këtij parlamenti që procesi i juaj politik i kanabizimit të vendit ka marrë fund. Tani nuk do ketë më mbjedhje kanabis, do ketë droga të forta dhe pastrim parash. Kjo është ajo çka ju po bëni dhe kjo është ajo çka ju do bëni me teatrin. Qëndrësimi i pronës publike për t'ia dhënë Edi Ramës që t'investoj paratë të drogës është turp kombëtar dhe këtë mund ta bëjë vetëm një kryeministër antikombëtar. Çfarë do ndodhi më pas? Jeni të bindur që muaj më pas do na vijë një projekt ligj me procedurë të përshpejtuar për muzeun, për teatrin e operës dhe baletit, sepse edhe ato do tentoj ti tjetërsoj ti prishi dhe të ndërtoj kulla me qëllim që të rrethojë gjithë sheshin Skënderbej. Të gjithë jemi dëshmitar të ndërtimit të sheshit Skënderbej. Disa janë pro, disa janë kundra. Nuk dua të hyj te debati. Keni të bindur që ai shesh me aq dëshirë të madhe nga kjo maxhorancë për të bërë, por dhe ai parkimi në ndeshëm ka një vlerë dhe merr vlerë vetëm ku ndërtohen kullat klienteliste tek Teatri Kombëtar, merr vlerë ku ndërtohen kullat tek muzeu, por dhe kullat e Teatrit Operës dhe Baletit. Jeni të bindur që në këtë mënyrë drejtimi të vendit, duke mos njohur ligjet, duke mos njohur kushtetutën dhe duke mos respektuar asnjë institucion, do na vi mbas sa kohësh dhe do thotë dhe tek zyra ku unë rri, tek kryeministria, duhet bëjmë një kull aty. Dhe ta fusim kryeministrinë brenda kullës. Sepse këtë do të bëj. Atë çka bëri me kinema Shtamet Nëndorin, ku e ndërtoi në një pallat dhe humbi vlerën e saj, atë do të bëj me çdo vepër arti në vend, sepse jo vetëm ka alergji nga arti, dhe këtu del pas sindroma e tij prej diktatorit drejtimit të vendit, dhe këtë fatkeqësisht e vërtetojnë për ditë, jo në mënyrën se si i drejtohet deputetëve të tij, jo në mënyrën se si e drejton këtë kabinet, por dhe në llogaridhënien e tij partijake në çdo vend të Shqipërisë, ku arroganca, papërgjeshmëria dhe mënyra se si ky drejtohet qytetarëve është tipik për një drejtues diktatorial. E mbani mend shumë mirë që dhe u qenë kryetar bashkie, gjithmonë ky ka pas një person për ta bërë fajtor. Në atë kohë kishte nënkretarët e bashkisë. E mbani mend shumë mirë zotin Gonxhe kur u hap diga e Tiranës u përmbyt Tirana e Re, ishte ai fajtori. Më pas fajtor nënkretari tjetër që u zgjedhë deputet, dhe tani ca kohë ishte Saliu, ca kohë ishte LSI-ja, tani ka kaluar në ekstrem. Fajtori i njeriu është populli. E keni pas i thotë qytetarëve, ju jeni fajtorët. Dhe kjo sindrom e një personi që e drejton vendin në diktaturë. Po e ndiqja me vëmendje sot tek numëronte operacionet e forcës ligjit. Por duhet ketë diçka parasysh, që është e turshme që del dhe i bën moral shqiptarëve, sepse personi që do të jetë subjekt i forcës ligjit do të jetë vetë ky kryeministër, për atë çka i shkaktoi vendit, për kanabizimin, për trafikun e drogave e forta,
për mungesën e sigurisë në porte, në aeroporte dhe në çdo pikë kufitare të këtij vendi. U ndaluan 613 kg kokainë, na akuzuan si opozitë që nuk po falenderojnë policinë. Dhe çfarë ndodhi sot? Ka vetëm 2 ndaluar, një shofer dhe një magazinier. Pra gjithë veprimet që ky bën janë veprime që kanë përkrahje dhe suport politik. Ndaj ky do të jetë vetë subjekt i operacionit Forca e Ligjit. Besoj që të shkoj me më shumë dëshirë në qytete ndryshme të vendit dhe ta bëj tamam siç duhet llogaridhënien publike, me banorët e vërtet të Shqipërisë, me qytetarët e vërtet të bashkive ku shkon, dhe dëgjoj nga afër hallës dhe shqetësimet që kanë, sepse e ka varfëruar në ekstrem këtë vend. E ka varfëruar në ekstrem këtë vend, duke pasuruar vetëm një kast të vogël, atë kast që e përdor për pastrimin e parave të tij. Është e turshme se si nuk e ngre njëri zërin. Të gjithë dhe shikojnë çfarë po ndodh me trindet i vendi. 33 largohen nga ky vend. Emigrojnë nga Shqipëria sepse të vetmen shpresë që ky kryeministër i ka dhënë rinisit i vendi është emigrimi. Është një fakt tragjik. 10 nga 8 të rinj, të cilët mbarojnë universitetin, duan të largohen nga Shqipëria. Kjo është qeveria e tij dhe këtë ka segu për shqiptarët. Dhe mos dalin pasaj më tek e strada që bëri para një jave me çeljen e negociatave. Nuk e kuptoj se çfarë kryeministri është ky. Del dhe gëzon dhe falenderon, ndërkohë nuk i shtrohet punës për të zbatuar detyrat me qëllim që vendimi të jetë pozitiv për Shqipërinë pas një viti, sepse nuk e ka çelë njëri negociatat e tij, sepse nuk çelë negociatat me krim të organizuar në përkëmb, nuk çelë negociatat me trafik droge, nuk çelë negociatat me tjetërsim pronës publike dhe t'i japi ky vetes tij. Pra, këto janë tipike për njëri i cili është fatkeqësi kombëtare për këtë vend, por që është më e rënda që tenton ta kthejë Shqipërinë dhe njëherë në diktaturë. Faleminderit. Fjala për zonjën Metaliej. Zonja Zotrin, të dashur qytetar shqiptar që po na ndiqni, sot jemi mbledhur në këtë seancë sepse kryeministri i Shqipërisë na ka sjellë një ligj antikombëtar, duke na kërkuar të bëhemi firmëtar të vjedhjes së tokës publike, të cilën ai ka vendosur t'ju marrë qytetarëve shqiptar dhe t'ja jap një subjekti privat. Këtu lind pyetja: për kë punon ky kryeministër? Kujt i shërben ai? Sepse kur sjell në parlament një ligj si ky, të paprecedent, haptazi antikushtetues, në kundërshtim me legjislacionin në fuqi, me procedurë të përshpejtuar, sikur të jetë emergjencë kombëtare, tregon se vetëm qytetarëve nuk i shërben, vetëm interesit publik nuk i shërben, vetëm Shqipërisë nuk i shërben. Ky ligj është korrupsion, është vjedhje, është përvetësim i afro 8500 metra katror tokë në qendër të Tiranës për të përfituar 205 milion euro. Po të kishte vërtet qëllime të pastra, kjo çështje do të ishte trajtuar në mënyrë normale dhe transparente, në mbështetje të legjislacionit në fuqi. Dhe nuk do të ishte shkelur Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, nuk do të ishte shkelur ligji për koncesione dhe partneritetin publik-privat, nuk do të ishte shkelur ligji për veçqeverisjen vendore. Përse shkelen ligjet? Ligjet shkelen vetëm kur ke qëllime korruptive, klienteliste, sepse po të mos kesh qëllime të tilla, s'ke nevojë të shkelësh, por i zbaton me përpikmëri. Dhe kur ke qëllim të vjedhësh e të grabisësh, je i aftë të thuash gjithçka, të justifikosh gjithsesi, ti marrësh kompetencat çdo institucioni e çdo profesioni, vetëm për të mbrojtur vjedhjen dhe hajdutërinë. Prandaj, në avokatinë e vjedhjes së tij, Edi Rama deklaron se do të ndërtojë një teatr të ri, pasi ky ekzistuesi nuk mund të restaurohet. Kush është ky njeri i cili vendos për pronën publike, duke shkatëruar trashëgiminë kulturore dhe historike dhe vetëm se kështu i pëlqen atij? Ka arkitekt ky vend, ka inxhinier, ka urbanist, ka intelektual, kanë kritere këto fusha të cilat janë njëkohësisht edhe art edhe shkencë. Dhe nuk mund të vendos për to një kryeministër i cili nuk ka kompetencë për të vendosur mbi këtë çështje, pasi ligji dhe kushtetuta nuk ja lejon, arti dhe kultura nuk ja lejojnë, shqiptarët nuk do t'ja lejojnë. Me këtë logjik,
nese mund mos i pëlqej kryeministria. Kështu që mund t'ja sjell një ligj që parashikon shembjen e kryeministrisë, ndërtimin e një kulle në vend të saj dhe vendosje e kryeministrisë në katin e dytë të kullës. Mund mos i pëlqej ky parlament. Mund të ndërtoj këtu një kull dhe seancat t'i bëjmë në katin e dytë të kullës. Ky është një mentalitet primitiv, barbar dhe antikombëtar, ku një kryeministër vendos si arkitekt, urbanist, si kritik arti, si inxhinier në shkelje flagrante të kushtetutës. Dhe pikërisht për këtë qëllim, sot vendi ka një sistem drejtësie në kolaps, pa gjykatë kushtetuese, me qëllimin e vetëm që të ndërmarrë akte të tilla për të grabitur pronën publike. Sot drejtësia nuk i shërben më për të mbrojtur qytetarë shqiptar nga padrejtësitë, por pikërisht për të mbrojtur bandat, klientet dhe aktet antikushtetuese nga drejtësia. Dhe me që keni dëshirë të krahasoni me Europën, po ju them se as Theresa May nuk vendos për çështje të tilla në Londër, as Macron në Paris, as Merkel në Berlin, sepse në shtete serioze ka arkitekt, ka urbanist, ka ligje që vendosin. Në shtete serioze, prona publike dhe trashëgimia kulturore nuk janë telajo, ku kryeministri i rrallës shkarravit komplekset e tij, frustrimet dhe orekset e stomakut financiar. Të nderuar koleg deputet, qëllimi nuk është teatri, dhe ju e dini shumë mirë këtë. Po të ishte teatri qëllimi, ato parate harxuara për turbinën do t'i kishte shpenzuar për restaurimin e teatrit dhe sot kjo çështje do t'ishte mbyllur. Qëllimi janë kullat, sepse të kullat fitohet. Tek teatri nuk fitohet, vetëm aktrohet. Dhe me që për aktrimin nuk kanë më nevojë, sepse janë bërë vetë aktruesit më të mëdhenj të dramave dhe komedive të këtij vendi, kanë nevojë për kullat, sepse me sa duket nuk janë bërë mjaftueshëm të pasur, por kanë nevojë për më shumë pasuri. Teatri në këtë mes është përfshirë rastisht, duke pasur fatin e keq të ndollet në vendin e gabuar, në momentin e gabuar, me qeverinë dhe kryeministrin e gabuar. Ndaj duhet shembur me çdo kusht, me anë të këtij ligji antikushtetues që po diskutojmë sot. Ndaj duhet u bëjë një thirrje ju, deputetëve të majorancës, mos e votoni këtë ligj antikushtetues, mos u bëni noter të vjedhjes, noter të këtij akti korruptiv, mos shemni asetet e trashëgimisë kulturore dhe artistike që përcaktojnë identitetin një kombi. Ky nuk është modeli i Europës. Ndaj dhe na u mbyllen dyert e Europës për të mos u bërë pjesë e saj, sepse modelin e Ramës nuk mund dhe nuk do ta pranoj Europa as sot, as mot. Modeli dhe interesi i Edi Ramës është pikërisht ky: pasurimi i paligjshëm dhe i pafund, pastrimi i parave të pista duke përdorur zyrat e shtetit, shkatërrimi i institucioneve të varura dhe të pavarura, dhunimi i demokracisë dhe pamundësimi i votës së lirë. E gjitha kjo me qëllimin e vetëm për të fortifikuar pushtetin dhe siguruar pasurinë e tij, të familjarëve të tij dhe oligarkëve të oborrit qeveritar. Pra të dashur qytetar, interesi i Edi Ramës bie ndesh me interesin e Shqipërisë. Shqiptarët dëshirojnë dhe kanë interes integrimin me standarde dhe me nivel të lartë jetese. Dëshirojnë normalitet, punë, arsim, shëndetësi, siguri, ekonomi, por mbi të gjitha dinjitet kombëtar. Mirë për këto nuk mund të arrihen duke patur kryeministër Edi Ramën, që as i ka në agjendë, as i mendon, dhe as nuk ka për t'i menduar ndonjëherë. Prandaj shqiptarët duhet ta vendosin dhe do ta vendosin, a do të ndjekin interesin e Edi Ramës për pushtet dhe pasurim të vetes së tij dhe klientëve të tij, duke shkatërruar çdo gjë të bukur që i del përpara, apo do të ndjekin interesat e tyre për një Shqipëri europiane. Dhe unë jam e sigurt se shqiptarët midis Shqipërisë europiane dhe Edi Ramës do të zgjedhin Shqipërinë europiane. Faleminderit. Fjala për zonjën Meçorapaj, përgatitet Vullnetsina. Të nderuar qytetar, të nderuar kolegë që na ndiqni. Skenari në fakt për shembjen e Teatrit Kombëtar është një skenari trefisht. Ai bazohet te gënjeshtra e pastër, te abuzimi arrogant me ligjin dhe te babëzia e pangopur. Në themel të gjithaj skeme nuk ka asgjë tjetër veç përfitimeve marramendse, me qindra miliona euro, një ortakëri e pa besë e pushtetit me privatin nëpërmjet rrugës paligjshme. Nuk kursehet për këtë përfitim as toka publike,
të cilën shteti i mbretit Zog ja bleu privatit për t'ia dhënë publikut, ndërsa pushteti i Ramës ja merr publikut për t'ia dhënë oligarkut. Nuk kërcehen për këtë as memoria kulturore e teatrit, një vend ku interpretuan breza të tërë artistësh të talentuar që i dhan pesh artit skenik shqiptar. Nuk kërcehet as hapësira e fundit në qytet ende e pambytur në beton, sepse kursimi nuk është zakoni atyre që nuk kanë fituar dhe ndërtuar asgjë vet. Teatri është guri i fundit i traditës dhe kujtesës që pushteti i rilindjes kërkon të rrëzojë me rrugën e tij të pakthimtë të ndërtimit të një qyteti të panjohur, ndoshta për banorët e vet, i cili po të mundeshin do të ndryshonin dhe emrin dhe ta quajnin Tirama dhe jo më Tirana. Artistët, aktivistët dhe qytetarët që prej 3 javësh protestojnë tek teatri, sot mbritën në dyert e Kuvendit. Thirrja e tyre drejtohet kundër korrupsionit, kundër paligjshmërisë, kundër arrogancës, kundër mungesës së transparencës. Ata janë të fundit njerëz të pashitur në Tiranë dhe me protestën e tyre po na tregojnë të gjithëve se sa vlen lëkura. Para tyre ishin kuksianët e varfër, të cilët kërkonin të mos paguanin 3 herë për një rrugë të cilën e kishin paguar 2 herë tashmë. Para tyre ishin naftëtarët e Zharzës, që kërkonin shtëpi dhe respekt nga shteti. Para tyre ishin minatorët e Bulqizës, të cilët kërkonin kushte minimale të sigurisë së punës dhe të jetës së tyre. Para tyre ishin tregtarët e vegjël, të cilët kërkonin të mos rriteshin taksat. Para tyre ishin të përmbyturit e Novoselës dhe të gjitha fshatrave të pellgut të Vjosës e të jugut të Shqipërisë. Para tyre ishin gjithë ata shpirtra të humbur që zgjodhen vetvrasjen kur nuk paguan dot dritat, kur i hoqën nga puna apo kur i rasën në burg për një cigare hashash. Kolegë deputet, ky është teatri i përditshëm që qeveria luan në skenën e kurizit të popullit. Aktorët në dyert e Kuvendit janë shenja se ka mbritur dhe ku ka arritur degradimi i këtij cirku të përditshëm tuaj. Faleminderit. Fjala për zotin Sina, përgatitet e Kuran Oxhalli dhe Mondej Luan Baçi. Gjatë gjithë diskutimeve të ditës sotme vura re një paqartësi të shprehjes mendimit nga opozita në lidhje me këtë projektligj që ne diskutojmë sot. Që ka të bëjë me një procedurë veçantë të negocimit për lidhjen e kontratës për realizimin e projektit urban dhe ndërtimin e godinës së teatrit, ku nuk është ditur të ndahen 2 momente. Jeni kundër rrëzimit të teatrit vjetër dhe ndërtimit të teatrit ri, apo kundër procedurës se si do ndërtohet teatri ri. Dhe vura re që dhe vetë jeni konfuz dhe të pa qartë dhe të pa bindur tek ajo që thoni që nuk duhet të rrëzuar teatri i vjetër. Mendoj që dhe ju e keni kuptuar tashmë që ai teatr duhet të rrëzohet për shumë arsye. Unë do të kuptoja vetëm një gjë, nostalgjinë e aktorëve dhe artistëve që kanë luajtur në atë skenë dhe për këtë gjë i respektoj ata, por duhet të them dhe atyre që duhet më kuptojnë dhe mua si deputet që vota ime do jetë pro rrëzimit të atij teatri dhe ndërtimit të një teatri të ri për një arsye të madhe. Sepse historia na tregon që fati Shqipërinë nuk e ka përgdhelur ndër vite dhe ndër shekuj, por nuk e ka trajtuar ashtu siç duhet dhe i ka detyruar të parët tanë që në vend të ndërtonin, të luftonin për të mbrojtur trojet, lirinë dhe pavarësinë e vendit. Dhe sot ne vim në këtë kohë që në këto ditë që nuk ka luftë, po jemi në paqe dhe duhet të ndërtojmë. Nuk mund t'i fal vetes si deputet që të mos bëj atë që nuk e bën dot partan, për të ndërtuar një teatr të ri që do t'i shërbej brezave të ardhshëm të këtij vendi, që ka për t'i shërbyer Shqipërisë. E keqja dhe e mira arrin afër njëra tjetrës. Duhet inteligjencë dhe sy për t'i parë se kush është e keqja dhe kush është e mira. Këtu vjen dhe dallimi mes ne 2 palëve. Ju shikoni dhe mbajeni mbas teatrit të vjetër, kurse ne shikojmë pjesën e zhvillimit, atë detyrë që kemi ne për brezat e ardhshëm të këtij vendi. Ndërtimin e një teatri të ri modern që do t'i shërbej aktorëve, artistëve, do t'i shërbej vendit, do t'i shërbej të gjithë shqiptarëve. Dhe kjo është diferencë shumë e madhe. Dhe mendoj që e keqja që kemi trashëguar nga e kaluara që nuk kemi shumë godina të vjetra, që nuk do të thotë të kapemi mbas kësaj godine sepse nuk është Koloseu ajo, është një godinë e thjeshtë e ndërtuar në 38 për nevojat e qytetit, por që duhet të kapemi mbas asaj. Çfarë kërkon koha nga ne si politikan për të vendosur për të ardhmen e vendit? Dhe koha kërkon të ndërtojmë të ardhmen e këtij vendi, të ardhmen e shqiptarëve që kanë për ta gëzuar atë, për t'i bërë ata krenar
për atë që kemi për të ndërtuar një teatr modern. Dhe doja të thosha që duhet të më kuptojnë këtu edhe aktorët dhe artistët. Opozita vazhdon të kundërshtoj me të madhe. Edhe pse Këshilli Shkencor i Institutit të Monumenteve të Kulturës që në 2004 e ka përjashtuar teatrin nga lista e godinave dhe monumenteve të kulturës. Edhe pse tani në 2018 Instituti i Ndërtimit me përbërjen e vet të 12 arkitektëve dhe inxhinierëve thotë që ajo godin nuk vlen, nuk ka asnjë vlerë. Është një godin që rrezikon për